Nga rregullat e futbollit, ndëshkimet me karton dhe supergolat tek një stil tjetër jetese, me shumë kufizime e sfida të pazakonta. Emiliano Musta, futbollisti i Kuksit, tregon për Euronews Albania se si është jeta e një sportisti e kufizuar në shumë drejtime për shkak të pandemisë COVID-19. Nga leksionet për gatimin tek kilometrat e mundimshme, por të nevojshme për punën e tij, e deri tek impenjimet familjare e pasionet e kohës së karantinës. Futbolisti i Verilindorve tregon këto kohë të pazakonta në shoqërinë e bashkëshortes së tij. Se shihni janë bërë edhe guzhinier këto kohë të fundit, por që notën finale vend gjithmonë shefi i guzhinës. Sa i përket trajtimit ushqimor, vet ai e di se duhet kujdes, por kanë marrë udhëzime dhe këshilla nga klubi. Duhet shumë kujdes me kilet e tepërta pasi kur fillon shërbimi pastaj. Fillojnë edhe gjoba, në qofë se kemi kilit e te vërta. Libra dhe analiza ndeshjesh e më shumë kohë për familjen. Kjo periud ka pasur dhe anën në saj pozitive, ku me batut mund të konsiderohet si një provë mes çifteve. Nga kjo gjithë e keqe ka dhe të mirë që për e një burin më mirë tani në kë karantine. Tani kemi kaluar provimi, sepse kemi 2 muaj që jetojmë bashkë dhe do jemi gjithë jetës bashkë. Stërvitja në kushtet e shtëpisë është element shumë i rëndësishëm, me program personal, por dhe mendimin e klubit përmes videove, përgatitjet nuk mungojnë nga balkoni i shtëpisë. Bashkëshortja Emilianos i gëzohet faktit që ka pasur mundësinë të harxojë më shumë kohë me të, por në anën tjetër e pranon se do të ishte në të mirë të ti që kampionati të rifillonte sa më parë. Fati i mirë është që tani e kam për një kohë më gjatë në shtëpi dhe po i gëzohem këtij fakti. Megjithatë, duke e ditur se sa shumë i mungon Emiliano stërvitja dhe futbolli, pa dyshim që kjo është nga anët negative, dhe shpresojmë që të filloj kampionati sa më shpejt. Me orare të kufizuara, i detyruar për të ruajtur rendimentin e ti, vrapi në zonat më pak të populluara është zgjedhja e vetme. Përgatitja ka qenë as pak e zakonte edhe për ne, por duhet të përshtatemi situatën si gjithë futbollistët apo të gjithë njerëzit në mbar botën. Në lojën e futbollit topi është një element shumë i rëndësishëm dhe qëndrimi i lartë për një futbollist është shumë i vështirë. Mundohemi të bëjmë stërvitje në natyrë, vrapime apo të përgatitemi në shtëpi. Kjo periudhë i ka bërë më të fortë sportistët, pasi aktiviteti për ta është vetë jeta. Do të thoya që kjo periudhë e vështirë na ka bërë më të fortë edhe ne si njerëz, po edhe si sportist. Për ne është shumë e vështirë, pasi ne i dedikohemi gjithë jetës pas futbollit çdo ditë javës. Sa i mungon Mustës futbolli? Tashme jemi bërë dhe ne si ajo makina që rrinë në servis apo garazh, në moment presim që të hymë pistë. Mbi gjitha shpresoj që të kalojmë këtë situatë të vështirë gjithë si njerëz dhe bota të rikthehet në normalitetin e saj së bashku me futbollin. Pas stërvitjes, koha për të përmbushur detyrimet familjare, me kujdes, por dhe me udhëzimet e bashkëshortes, me dëshirën dhe shpresën se jeta sportive do të ringjallet sa më parë, e çdo gjë do i kthehet normalitetit.